Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës. Sot e morëm në studio zoti Luciano Boçi. Përshëndetje, mirëseerdhat. Kënaqësit ju kem në studio. Kam vënë re se kohët e fundit i keni zhvendosur takimet tuaja elektorale ose jo, po si të tilla janë, në Shkodër. Është zyrtarizuar kalimi juaj si drejtues politik i qarkut Shkodrës? Është kompetencë kryetarit partisë të përcaktoj drejtuesit politik dhe konsiderohet i zyrtarizuar. Un kam bërë takimin dhe me kryesinë degës atje dhe kemi marrë përsipër dhe kryerjen e aktiviteteve politike që kulmuan me organizimin e protestës. Besoni se do ta keni të vështirë punën atje zoti Boçi? Okej, Shkodra ka qenë bastioni të djathtë, por u fituan nga të majtët. Ora, punët politike nuk janë të lehta dhe gjithnjë kanë vështirësinë e tyre. Edhe ka specifikat, çdo qark ka specifikat e veta që lidhen me nivelin e organizimit, vokacionin që ka vetë qarku apo që ka dega, me elementet e tjerë të historisë së zgjedhjeve, të humbjeve apo të fitoreve. Dhe këto specifika janë ato që përcaktojnë dhe marrëdhënien politike. E rëndësishme është theksohet që Shkodra ka vokacion djathtë. Mikpritja shkodrane, jo vetëm politike, se politike është shumë e madhe, e dëshmuar, dhe nuk ndjehesh si i huaj që ke ardhur në një ambient të panjohur, por në një ambient shumë miqësor, familjes tënde, më të madhe, ku ndan gjithçka, ndan edhe aksionin, ndan edhe organizimin, ndan edhe problemin, ndan edhe suksesin për cilin luftojnë dhe organizohen gjithë. Është një sfidë për ju? Ambienti është pozitiv. Ju vjen keq që u larguat nga qyteti që e njihni të mirë? Çdo detaj duhet të... Po, normal është një investim i gjatë, shumë vjeçar, nuk mund thuash vetëm vitet e politikës, nuk mund them 15 vjeçar. Investimin Elbasan nisë që kur lindë edhe vazhdojnë në këto vite, por nuk është se unë jam shkëputur nga Elbasani, kontaktet politike i kam frekuente, marrëdhëniet me degën i kam po tilla dhe nuk e konsideroj një shkëputje nga Elbasani, por ka marrë përsipër një detyrë tjetër për shkak të funksionit tim si nënkryetar i Partisë Demokratike. Tani do duhet të zhvendoseni ndoshta në Shkodër, se Elbasani ne kishit më afër Tiranën, të më afër Tiranës edhe mund ta bëni vajtjarje. Po, sa më shumë afrohen zgjedhjet, ola, po, është e domosdoshme një shkëputje, qoftë edhe përkohësisht banimi, sepse ky aktivitet politik kërkon të jesh gjithmonë prezent edhe të kesh takime frekuente, jo vetëm me strukturat e Partisë Demokratike, por edhe me qytetarë që vinë nga, themi, pasione politike ndryshme, që janë neutralë, që kanë formimet ndryshme, por që është pjesë e domosdoshme e komunikimit politik. Ky është komunikimi politik në fund-fundit, kontakti me problematikën, me qytetarin, artikulimi i tij dhe ofrimi i një zgjidhje. Dhe ndonjëherë ne e komplikojmë më shumë politikën. Politika shumë e thjeshtë. Në fund fare është komunikim njerëzor i ngritur në nivel politik. Pra, heq termat e ligjërimit bisedor dhe i zëvendëson me termat e ligjërimit politik dhe këtu futen pastaj korreksia, marrëdhënia e mirë, pozitiviteti dhe marrja përsipër e angazhimit për të zgjidhur këto probleme. E kuptoj. Sa u përqafua për zgjedhja e Luciano Boçit për të drejtuar qarkun e Shkodrës nga shkodranët? Çfarë feedback u morët? Sa u përqafua? Për këtë mund të pyesni shkodranët më mirë, si kanë reaguar ata në kontaktin? Jo, unë shoh reagimin politik të kryesisë. Këto janë ato reagimet e para që unë marrë, janë pozitive, është mirë pritur dhe thash që është ofruar ai bashkëpunim që unë e kërkoj si drejtues politik. Nuk kam ndeshur asnjë lloj pengese apo ndonjë reaksion që është i natyrshëm, edhe një reaksion është i natyrshëm sepse pasionet politike ekzistojnë, ambicjet politike, por un kam ofruar. Ndonjëherë politika lidhet edhe me emrat përveç. Lidhet me emrat, kam ofruar qëndrimin tim që nuk kam ardhur këtu t'i bëj hije ndokujt, secili ka karrierën e vet, madje un stimuloj ambicjet politike, gjithsecili prej tyre që kanë dhënë kontribut në Shkodër dhe në politikën kombëtare, kanë të drejtën e tyre të jenë jo thjesht në vijën e parë të betejave, por edhe në vlerësimin në vijën e parë të vlerësimit të kontributeve tyre. Dhe unë vetë do jem po ai person që do i stimuloj, pa i penguar, sepse është një shumatore e këtyre kontributeve personale, por dhe ambicieve personale. Është gabim thuash në politikë, unë s'kam ambicie. Jo, është e drejtë dhe e vërtet thuash që kam ambicie, sepse janë motivacione krahas elementëve tjerë,
të virtuteve tjera që duhet ketë politikani që bëjnë në tërsiat figurën e përfaqësuesit politik të një qyteti apo të një rajoni të caktuar. Sa Shkodranë morën pjesë në protestën e fundit kombëtare të opozitës? Tani këto numrat, unë nuk jam shumë tifoz i numrave dhe nuk transmetoj numrave sepse njerëzit nuk i vlerësoj nga numrat. Po ishte Shkodra prezente? Po ishte shumë prezent dhe unë e kisha krahasuese atë në raport me protestat e tjera dhe nga raportimet e drejtuesit të Degës dhe drejtuesve tjerë të grup seksioneve, u raportua që numri ishte më i madh se në protestat e kaluara, se në rastin e 20 shkurtit apo të Korrikut të para dy viteve, kur organizuam në gjitha rastet protesta madhështore, çka tregon që ka një angazhim më të madh të strukturave të Partisë Demokratike, të vetë qytetarëve Shkodrën, të cilët e prisin me padurim zhvillimin e kësaj proteste. Unë këthe hasa në gjithë komunikimet që pata dhe takimet kur shpërndava dhe thirrjen e protestës dhe kjo u përkthye pastaj në një pjesëmarrje masive të qytetarëve Shkodran dhe strukturave të Partisë Demokratike në protestën e datës 11. I arriti pritshmëritë tuaj ajo protestë? Unë mendoj që i arriti, ishte një akt për...